Këtu në studion, po, me Rosalba Bedhën, producenten, gazetaren, për të folur për disa nga temat që ne lajmëruam vetëm pak më parë, por do ta nisim me takimin kur ti Vučić ditën e nesërme në Ohër, data 18 mars, pritet me shumë interes. A do të firmoset nesër? Kjo është pyetje e gjithë sa të gjithë. Askush nuk e di, Aulona, në fakt, është ajo që pyesin të gjithë tani më, ka paqartësi të madhe rreth asaj që do të ndodhë nesër, pasi për hir të së vërtetës ka pasur deklarata shumë kontradiktore nga të dyja liderët e të dyja vendeve, ndërsa në takimin e 27 shkurtit, kur ulën për herë të parë pas kaq shumë kohësh përballë njëri tjetrit, Kurti dhe Vučić, u duk sikur shënuan një lloj progresi në faktin që e kishin pranuar planin franco-gjerman, pa kërkuar negociata të mëtejshme për përmbajtjen e tij, duke u thënë që kishin pasur dakordsi vetëm sa i përket planit të zbatimit, menjëherë sapo shkuan në vendet e tyre, në shtëpitë e tyre, ka pasur një ndryshim të qëndrimit me presidentin Vučić, i cili duhet të thënë që përballet me një presion të madh në Serbi nga jo vetëm nga opozita, por edhe nga populli serb atje, tha që nuk do ta firmos kur kapitullimin e Serbisë. Ndërkohë që Kurti është shprehur i gatshëm të nënshkruar, për të nënshkruar marrëveshjen, ka thënë që unë jam i gatshëm, por nuk varet gjithçka nga unë. Ajo që po bëjnë tani dhe ajo që perceptohet është sikur të dyja palët duket sikur po ngrin atë stekën ose po ngrin presionin përpara se të ulen në të njëjtën tryezë sërish, pasi duan t'ia lënë përgjegjësinë atij tjetrit nëse diçka nuk shkon. Fakti që Kurti ka thënë gjatë gjithë kohës që unë jam i gatshëm ta nënshkruaj marrëveshjen, por pala tjetër nuk është, duket sikur do të heqë përgjegjësinë nga vetja, pasi dihet që edhe vetë Kurti ka shumë hezitime për ta nënshkruar atë për shkak të asociacionit. Ndërkohë që Vučić, si që ka dhe strategji dhe si që kemi parë edhe më herët del për para popullit të ti, me fjalime justifikohet, tregon pozitën e vështirë në cilën është, thotë që unë nuk e firmos kapitullimin e Serbisë, pikërisht edhe ai për të shkarkuar atë përgjegjësinë. Le të dyja palët ose të dy këta lider nuk janë në pozita shumë komode. Nuk janë në pozita shumë komode, por duhet thënë Aulona që asnjëherë më parë nuk ka pasur një këmbgulje kaq të madhe nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian dhe duket sikur i kanë vënë në një cep dhe tani nuk kanë më nga t'ia mbajnë. Domethënë fusha e veprimit është zvogëluar shumë tani për të dy liderët, ndërsa deri më tani kanë bërë lojra, janë përpjekur të shkarkojnë përgjegjësinë nga vetja e tyre, janë përpjekur të akuzojnë palën tjetër. Tani duket më sikur nuk kanë më fushë të lirë veprimi, pikërisht për shkak të presionit të madh ndërkombëtar. Kemi parë atë që është cilësuar si diplomaci fluturuese gjatë kësaj jave dhe javën që kaloi, Miroslav Lajça ka qenë në Serbi, ka qenë në Kosovë, më pas Skobari ka qenë atje. E kanë përsëritur të dy ata që duan një marrëveshje, duan që dakordësia për planin franco-gjerman të finalizohet në Ohër. Nëse do të ketë firma apo jo, këtu ka pastaj deklarata dhe perceptime të ndryshme. Mendon që ka në këto negociata oferta që i bën njërës pala apo palës tjetër, për shembull, Kosova mori diçka këto negociata, mori çështjen e vizave. Dhe ajo kishte shumë domosdoshme këtë që qytetarët e Kosovës të thonë lirisht, është një çështje që ata i ka lodhur kaj shumë. A mendon që Kosovës ju dha diçka? Dhe ajo që i dha, kjo çështje e vizave është një moment pra për t'i dhënë, për të lëshuar pak pemë. Çështja e vizave ishte një gjë që Kosovës, të cilës ishte premtuar shumë vite më parë dhe ishte evoluar sigurisht. Sepse tani, sepse nuk ishte ku të shkonte më. Megjithatë, sigurisht që mund të perceptohet dhe mund të lexohet edhe si një lloj për t'i dhënë diçka në këmbim për ta bindur pasi ndjesitë në Kosovë, parësisht se Kosova është një nga vendet më pro-europiane në Ballkanin Perëndimor, sigurisht që ka një zhgënjim shumë të madh të popullsisë atje për faktin që Bashkimi Evropian ka premtuar shumë, por nuk ka dhënë asgjë, siç ka ndodhur me vizat, fillimisht i kërkoi demarkacionin. Kosova i ka plotësuar kushtet e kërkuara nga Bashkimi Evropian, por deri më tani nuk kishte ardhur një hap të tillë. Por edhe ka vendosur kushte, për shkak të produkteve serbe, ka ndaluar produktet serbe që sigurisht, ajo karta me cilën po luan tani, po luajnë ndërkombëtarët, është pranoje planin ose do të ketë ndëshkime. Do të thënë ka kaluar në një lloj presioni tani më, merre ose lëre, kjo është dhe duket se po përdorin kartën e kërcënimeve që nëse nuk do ta bëni, do të ketë pasoja sa i përket integrimit, do të ketë pasoja që do të ndihen në të dyja vende. Do të ketë dhe profesues të niveleve të larta nesër?
Në bashkim evropian, besoj patjetër. Sigurisht, do të jenë, do të jetë Lajçe, do të jetë Borrell, i cili ka zhvilluar një vizitë në rajon dhe pikërisht mendohet, prandaj u mendua që takimi i radhës të zhvilloi në orë pasi ishte planifikuar që Borrell do të vizitonte Shqipërinë dhe më pas Maqedoninë e Veriut në kuadër të Këshillit të Stabilizim Asociimit. Që që prandaj u planifikua, sepse fillimisht u lexua që u kërkua dhe u mendua Maqedonia e Veriut për shkak dhe të simbolikës që ka, pasi janë nënshkruar marrëveshje të mëhershme aty dhe menjëherë u nxitua në përfundime të tilla që do të sankcionoi dhe do të vulojë një marrëveshje atje, duke kujtuar Kumanovën, duke kujtuar marrëveshjen e Ohrit. Megjithatë, edhe pse pritshmëria e ndërkombëtarëve është që të ketë një marrëveshje dhe të ketë një nënshkrim të marrëveshjes, ka skepticizëm nëse do të shkohet deri aty, pasi do të diskutohet në Ohër plani i zbatimit të marrëveshjes, që do të jetë dhe udhëfryesi që okay, planet palët e kanë planuar planin, po si do ta vënë në zbatim dhe ka afate kohore atje. Pastaj që edhe BE kishte nxjerr ishte që do të bëhet një takim, si thua, kokë më kokë me të dy fajsuesit, pra në mënyrë të veçantë dhe pastaj do të vinë në Bruxelles, më pas do të duket po e marrin hapat ngadalë, po përpiqen të jetin të sigurt paktën qof faktori i Bashkimit Evropian, por edhe i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Mirë, unë them të kalojmë te një tjetër lajm, i cili ka qenë, e tha me Alonën, me shaka, po në fakt duket se ka qenë vërtet një nga lajmet më të klikuara, mbase më të, të rrojmë ja vëmendje dhe video që doli, lufta e dronëve e kemi quajtur, Shtetet Bashkuara publikuan pamjet Pentagoni nga deti i Zi. Çfarë tregonin këto pamje aty? Ishin pamje dramatike në fakt, ishte një incident që ka nxitur alarmin në të gjithë botën, pasi tregoi se sa thjesht mund të përshkallëzojë lufta në Ukrainë në një përplasje mes dy superfuqive që është Rusia dhe Shtetet e Bashkuara. Ishte ajo të cilës ishin ndruajtur të gjithë deri më tani dhe u duk sikur u konkretizua pikërisht atë ditë që u raportua që kishte ndodhur aksidenti. Në fakt janë pamje të deklasifikuara, të cilat Pentagoni dhe Shtetet e Bashkuara apo i mund të sqarojmë pak se edhe unë e kam pak të paqartë. Tani ky që po shikojmë është droni i droni dhe pamjet janë filmuar nga kamera që është vendosur tek droni i zbulimit amerikan, ishte një dron survejimi. Do më thënë, droni që është goditur, ai që ishte papilot, është avioni? Është avioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili zhvillonte operacionin rutin survejimi mbi detin e Zi. Është ai që duket atje në shënjestër. Është ai që ky është droni në fakt, ai që duket në shënjestër është avioni rus. SU-27 është avion lufte, i cili janë dy avion fakt, njëri prej të cilave i afrohet me shpejtësi dronit amerikan, siç mund të shihet dhe nga pamjet, duket sikur shkarkon mbi të karburant dhe më pas i afrohet me manovra shumë të shpejta dhe të befta, nuk e qellon, i kalon shumë pranë, ajsa dëmton helikën e dronit. Dhe si pasojë e dëmtimit, Shtetet e Bashkuara janë detyruar ta rrëzojnë dronin, e kanë rrëzuar Shtetet e Bashkuara më pas dëmtimeve të mëdha. Është momenti kur po përpiqet dhe duket sikur hedh karburant mbi të. Në fakt është interesante sepse dhe shpjegon faktin sepse Shtetet e Bashkuara to janë materiale që zakonisht nuk deklasifikohen, janë materiale të klasifikuara, por kanë vendosur ta bëjnë për treguar duket si gjendje lufte. Duket si gjendje dhe kanë bërë për të përgënjeshtruar versionin rus. Diçka për të nxitur shkëmbim. Rusia kishte pretenduar që nuk kishte pasur fare kontakt me dronin amerikan. Ai ishte dëmtuar sipas Rusisë për shkak të manovrave të veta të befta. Kishte thënë që vetëm e kishte survejuar aty pranë, por nuk kishte pasur kontakt me të. Shtetet e Bashkuara kanë treguar planet dhe të cilat mbështesin hipotezën dhe teorinë që vetë kishin pretenduar, që droni ishte afruar, kishte pasur qasje agresive dhe kishte detyruar pasi ishte dëmtuar që ta rrëzonin dronin. Kjo tregon që dhe përgënjeshtron edhe një Rusin dhe tregon që duhet pasur kujdes kur dëgjohet Rusia në interpretimet që i bën shumë incidenteve apo ngjarjeve që ndodhin. Ishte një incident shumë i rrezikshëm në fakt, që siç thash, e bënte të rrezikshëm edhe fakti që ndodhte në hapësirë ndërkombëtare. Droni amerikan nuk ishte hyrë në territorin e kontrolluar nga Rusia, kështu që tregon se sa shpejt mund të përshkallëzojë lufta. Megjithatë, ajo që ndikoi faktikisht në kalibrimin e deklaratave të liderëve të dyja palëve, të cilët u duk se nuk e deshën një përshkallëzim, thanë që ne nuk duam një përshkallëzim, nuk duam një konfrontim, ishte fakti që bëi fjalë për një dron pa pilot. Nëse do të kishte qenë një avion me pilot, dronët zakonisht çfarë manovrash bën?
nga sa mund të kemi informacion. Është një dron i madh. Bën manovra. Ai bën patrullime, mbledh informacione. Ishte dron që mblidhte informacione. Dhe tani po bëhet lufta që kush do të mbledhi mbetjet e dronit që kanë në detin e zi. Rusia ka nxituar të shkojë atje. Shtetet Bashkuara nuk kanë qasje dhe nuk kanë anije, ndërkohë që Rusia kërkon tani të mbledhi mbetjet e dronit për të zbuluar çfarë kishte grumbulluar informacionet e grumbulluara atje. Megjithatë, Shtetet Bashkuara kanë qetësuar publikun duke thënë që informacionet sensitive ishin shkatëruar përpara se droni të rrëzojë në detin e zi. Jo, është e denjë për një 007. Shtetet Bashkuara pastaj që dalin superheroi. Duhet të thënë që ky ishte incident që rrezikoi të çojë në një pikë edhe më të ulët marrëdhëniet mes Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara, dhe që vjen që ndodhi para se të ndodhte një tjetër fakt për shkallëzues Polonia që do të dërgojë avion luftar. Ky pari vend që vendosi të çojë, duke u shkëputur kështu nga vendet e tjera, shtetet e tjera të NATO-s, të cilat deri më tani kanë hezituar ta shkelin këtë vit të kuqe. Bëri përshtypje një lajm që rikthehet në qendër vëmendjes, kjo është gjallë apo jo Putin, po, pra, nuk e di pse. Ishte një lajm që qarkullonte. Zelenski ka qenë partizan një teori e tillë konspirative, Putin është gjallë, është mirë, vazhdon të drejtojë operacionin. Nuk i dihet tani rezultoi. Është vërtet, gjithsesi, pjesë e luftës edhe kjo, mirë. Le të vim edhe pak minutat e fundit edhe pak afër nesh, le të themi, dhe për tragjedinë që po ndos në Brigjet Italiane, atje u bë natyrisht ishte lajmi kryesor dhe vazhdon të ngelet edhe politika atje po zihen për këtë fakt. Pra për mbytjet në Brigjet Italiane deri tani kanë vajtur 86 viktimat e migrantëve që tentojnë të hyjnë në mënyrë palishme natyrisht në Itali, dhe ajo që shqetëson është se midis tyre ka 35 fëmijë. Janë 86 viktima, Olona, vetëm të incidentit që ka ndodhur në mos gabojmë 26 shkurt në Brigjet e Kalabris, kur ishte edhe incidenti dhe tragjedia më e madhe në shumë vite në Krotone. Megjithatë, një tjetër varg u mbyt para pak ditësh, megjithatë ishte pranë Brigjeve Libiane, 30 emigrantë janë të zhdukur. Është një krizë e cila, si të thuash, i ka përëndon shumë në shpatullat e qeverisë italiane dhe në të gjithë Italisë, e cila ka ndikuar dhe ka bërë që të ketë edhe përplasje politike, pikërisht për mënyrën se si po e menaxhon qeveria Giorgia Meloni krizën e emigrantëve. Ka pasur thirrje nga Bashkimi Evropian. Italia është vënë me shpatulla pas murit edhe për faktin që akuzohet se nuk ka reaguar dhe nuk ka ndërhyrë shpejt siç do duhet të ndërhynte pas sinjaleve se janë evidentuar varka me emigrantë për të shpëtuar jetët që kanë qenë në bord. Megjithatë, Italia po justifikohet që po e menaxhon vetë me këtë krizë për hir të së vërtetës. E vetme po e menaxhon. Madje tragjedia që ndodhi në Brigjet Libiane, janë sinjalizuar tre shtete, Malta, Italia dhe Libia, dhe ka qenë vetëm Italia që ka reaguar. Ka thënë që nuk kanë qenë brigjet e mia nën kontroll dhe prapë kanë dërguar anije atje të cilat kanë qenë të afërta, por që nuk kanë mundur të shpëtojnë emigrantët të cilët ndodheshin atje. Në fakt, ka një alarm në Itali, Aulona, gjatë këtyre ditëve, pasi qeveria atje pretendon se burimet e inteligjencës thonë që mbi 700.000 emigrantë janë gati në Brigjet Libiane për t'ju vërsulur Brigjeve Italiane. Pra, në atë që sipas 700.000, shifra këto që sipas organizatës ndërkombëtare për emigrantët është pak e egzageruar, pasi janë vërtet 700.000 emigrantë, por nuk dihet nëse të gjithë do të nisen dhe, apo do të kenë mundësinë për të shkuar drejt Brigjeve Italiane. Dukon një kanal tjetër të La Manche, duket se u zgjidh kjo çështje e emigrantëve, u ndalua. Ka lëvizje shumë të theksuara për ta zgjidhur edhe mes Britanisë dhe Francës. Kanë arritur një marrëveshje për të forcuar kontrollet atje, edhe qeveria britanike ka forcuar kontrollet, edhe politikat ndaj emigrantëve, të cilat prekin kryesisht shtetasit shqiptar. Praktikisht ka ndërmarrë dhe ka propozuar një projekt ligj qeveria Rishi Sunak që do të ndalonte çdo shtetas që hyn atje në mënyrë të palishme, pra përmes kanalit të La Manche-t, kishte drejt për azil. Një politikë diskriminuese kjo që, si thuash, shënjestron dhe dëmton edhe ata shtetas të cilët kanë vërtet nevojë për mbrojtje dhe që i drejtohen brigjeve britanike pikërisht për të pasur një jetë më të mirë. Rosalba Bedo, shumë faleminderit që jemi me ne. Faleminderit ju, kënaqësi të gjithë.